ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشك محققت للشهيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم الزلاضات إتاكوين زوتت جل جلاله أتى فلندرويم ذبتن بريتين ديم ذا فالك كوين كند دريتان الله نوغن تي تدريت نكا كشتة هم دسا كند لنا الله تهمبر اتدبي يوار نكا كشتة وزن نوغن تي تدريت إدرغم صلوات بيغمبريتون محمد صلى الله عليه وسلم kemi respekt për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe lutemi për gjithë muslimanët. Vëllezër dhe motra, me lejonin në fillim ju përshëndeti me përshëndetjen më të mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elusim Allahun me madhrinë e tij, me emrat e tij të bukur, me cilësitë e tij të përsosura, që këtë mbrëmje ta bekon me mëshirën e tij, me begatin e ti, edhe kur do të dalim prej këti tubimi të diturisë, të dalim me gjinat e falura, inshallah. Tema për cilën sonte do të flasim titullohet Rëndësia e butësisë në jetën e muslimanit. Rëndësia e butësisë në jetën e muslimanit. Sonte do të fillojmë këtë temë, mirë po nuk dhe të mundë në mison të përfundojmë krejt ato që ka mendojnë me e thonë, do të nëmbetet edhe një pjesë për javën që vjen nëse mi njallë dhe shëndosh. Në këtë një gjerat, kërësisht do të flasim për tri qështje kërësore, apo tri pika. Qështje e parë, apo pika e parë, rëndësia e butësis. Qëfar rëndësia, qëfar peshe ka butësia në shëriat islamë. Pika e dytë, ku duhet të kijet në konsiderat butësia. Ekzistojnë disa aspekte të jetës së njeriu që duhet të kijet parasysh gjithsesi butësia. Dhe ne kemi numru 10 aspekte të jetës që muslimani duhet me e pas parasysh butësi. Aspektet për gjithshme. Dhe pika e tretë, duhet të kemi kujdes se ndonjëherë ndodh që butësia të shëndrohet në nënçmim dhe pushtrim. Ka njëherë njeriu tregohet aq i butë ose tregohet shumë i butë e ajo i kthehet në një rol tjetër, edhe butësia e tij bëhet shkaktar që ai mund nënçmu dhe mund pushtru prej të tjerë. Andaj Islami na mëson shumë mirë dhe shumë qartë, në mënyrë shumë precize, me ditë në bo dalim mes butësis edhe në nëqmimit. Njëri u mundet me qenë trim, krenar dhe i but të njëjtën kohë, mirë po shëriati islam kërkon që ajo butësi mos me arë në gjendje kritike në rrezik që pastaj ti mund poshtru dhe mund në nëqmu për tjerëve. Këto janë ato tri pikat për cilat do të flasim në ligjëratën tonë. Vëzër dhe motër, tema mbi butësin është një temë që bën pjesë
над жангрин або над аспектів еморалів ісламу. Буція është një prej моралеве të mira, është një prej etikave të shmume të moralit islam në përgjësi. E ne e di se mësimet islame kërkojnë mënyrë shumë serioze prej neve që ne me pajis vetën tonë me moral islam, me edukat islame, me etik islame. Dhe morali islam ka vlerë të madhe të Allahu dhul gjelal dhe pastaj të njerëzit. Sile Allahu dhul gjelal jep shpërblime të mëdha. Allahu dhul gjelal i shpërblen me shpërblime shumë të mëdha ata besimtar që e stolisin dhe zbukurojnë vetë vetën e tyre me moralin islam. Dhe pejgamberi islam ka qenë njeriu më shembull, shëmbëllëtyra më i madhë, njeriu me moralin më të lartë. Këto e ka dëshmu Allahu në Kur'an. Thot Allahu dhul gjelal në jetin 4 në surën Qalam, wa innaka la ala khuluqin azim. Allahu shiqoni çfarë dëshmon për pejgamberin islam. Allahu dëshmon duke thonë, me të vërtet ti o Muhammed je në shkallën më të lartën të moralit islam. Allahu dhul gjelal e ka ngrit pejgamberin islam në pjedestalin më të lartë të moralit. Nuk ka njëri që mundet me pas edukat më të kompletume, etik më të përsosur, moral më të shumë sesa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa që thot Aisha radiallahu anha, Muhammedi alaihi salam ka qenë më i turpshëm sesa femra e cila është birgjresh. Muhammedi alaihi salam ka qenë më i turpshëm, ka pas mbare ma shumë se sa jo femra e cila është e virgjë. Turpi, morali, etika, sjellja, edukata pejgamberit e rësëm ka qenë në kulminacion. Butësia është një prej moraleve të larta të islamit që Allah dhe gjelan kërkëm prej neve që ne ta kemi në konsiderat butësin. Djetarët ton islam, ulemaja, kanë dhonë definicionet ndryshme në lidhje me butësin. Për ata, shiqoni djemë, nëse doni me i kuptu sendet e islamit në thelbë, për gjërat madhore, gjdohere, fillimisht kërkoni në njofë definicionin rrët asaj qështjeje. Kur të flitet me definicionin, kur të flitet me argumente, kur flitet me dëshmi, kjo është spjegimi shkencor i një gjaje. Për ato, ne gjdohere mundohemi që ligjeratat tona të jenë shkencore në maksimum. Atë sa kemi mundësi dhe atë sa Allah në ka furnizu me diturri, prej diturriset i absolute. Nga se, fjallët e cilat thuhen në mënyrë shkencore, në mënyrë profesionale, ato fjallë nuk mundet me i lëkund askush. Ato fjallë nuk mundet me i lëviz askush. Edhe nëse ai i cili dëgjon ose debaton me ty mendon ndryshe prej teje, ai mendon ndryshe prej teje, beson ndryshe prej teje, mirë po kur ti flet në mënyrë profesionale, ai nuk mundet me lëviz fjalët e tua, se flet në mënyrë profesionale. Andaj kërkohet prej neve me njoh islamin në thel, që kur të bisedojmë me tjerë për islamin, edhe nëse ai është dëshmon i joti, spaku fjalët e tua nuk mundet me i lujt, se ti e ke mësuar islamin në thel. E ke mësu islamin në thelë. Djetarët tonë kanë jam definicionet ndryshme në lidhe me butësin. Një prej definicionet është edhe kë. Butësi konsiderohet kur një person të regohet i butë në thjarë apo në veprimet e tija. Kur dëshiron me marë diçka, ose kur dëshiron, kur kërkon diçka, ato që ka dëshiron me e marë, apo ato që ka e kërkon, e merë but, e merë let, e merë nga dal. Kjo është një prej definicioneve të butësis. Butësia s'ka dyshim së është një prej dhuntive dhe begative më të mëdha të Allahu dhul gjelal. Andaj, kënd Allahu e ndëron me butësi, ai njëri është kandidat potencial me i arrit të mirët e dunjas dhe të mirët e ahiretit. Dëgjoj e këta dhe njëre mirë mësë haram.
Kënd Allahu e ndëron me butësi Ai person është kandidat potencial Për me arrit të mirat e dunjas dhe të akhiret Andaj pasurie madhë është butësia Lutë Allahu dhul gjelal Allahu me të furnizu Dhe me të begatu dhe me historis shpirtin Ndërgjegjën dhe karakterin tënë me butësi Allahu na furnizot me butësi Allahu subhanahu wa ta'ala E ka begatu me butësi Të dërguarin e ti Andaj pejgamberi alayhis salam ka qenë njëri shumë i butë, ka qenë njëri me sjellje gjentile dhe në veçanti butësia dhe sjellja e tij shembullore është pa në raportet e tij me vëllezërit e vet, respektivisht me shokët e tij, me sahabët e tij. Dëgjoni çka thot Allahu dhul gjelal në Kur'an për butësinë Si na tregon Allahu sa e rëndësishme ka qenë cilësia e butësisë për pejgamberin e Islam dhe çfarë rezultate dhe fryte i ka jap, dhe Allahu na tregon nëse një njeri i cili i jap vetit detyrë me ju fjoll, me ju fol të tjerëve për Islam, nuk e stolis me vete me butësi, Allahu na tregon se çfarë pasoja ka ajo. Dëgjoni ajetin 159 të surës Ali Imran. Unë jam shpeshherë i porositi Unë nuk mërzita, asë nuk e hupi durimin pëse vazhdimisht i porositi dhe kërkoj për juve disa gjanë. Ani pëse unë e shërë se këto, për thonë tash, më së prekni, të shumica për juve një të për dalin këto, mirë po, na nuk lëve. Këtu që shvini ju ndërës, Allah ishtë përblef ju. Kjo është kontribut shumë i madhë që unë do të me udit për ndër juve, që vini me mderu. Mirë po, këtu që shvini ju, nuk është puna mirë. Njoni pështetë, tjetëri pak shtrehe, a tjetëri i shtrehe pak konë, a tjetëri Allah e ti qka me ndonë, një tjetër kotët, o lotë. Mirë është me e pas ka një fletore, ose ka një blokë të vogël, edhe ne kur i patencojmë, ose vëjapim vrejtje për disa gjana, është mirë me i registru. Se herët djetarët islam e kanë thonë një fjallë, Qajidu l'ilme bil kitabe Lidheni ditorin me skrim Lidheni, që shfarë shprejhje e kanë përdojnë Lidhe ditorin, sa e rikë, flutonën Dhe unë jam i bindu se ju gjatë një ligjerate Merëni me qindra informata Brenda një ligjerate Merëni me qindra informata Dhe shumë problem Kjo gotë këtu Kjo në zemë për e zojmë 50 miligram Nuk në zemë ma shumë Që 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 një kiu po dhevë Për ato qajidu l'ilme bil kitabe Se na Kena shumë gjunahe Nuk kena qesh Musliman dhe vëtëshëm që Vesh me ndije i majnë men për njerë Ska nevoj Se gjunahe tonat shumë ta nuk në lejnë Me majnë men shumë I haroj E onë kësha pas dëshirë Me e bo tradit Me bo të mën talibet islamit Me bo të mën nëzansat e islamit Ashtu si kërsa ka hije Një blok të vogje Por mës me bajt me vetin e mba në gjë E ku shkën të shpia, unë në besaj se se cili për juve i ka ato fletore dhe veta që ne shpeshere ju propozojnë dhe ju sugjerojnë me i registru dobit dhe mësime që ka i mërni mos me i haru. Me i paspas sonte ju ato blokat me veta, kishit me registru këtë ajet. Mirë po, përnë edhe me i përdor mobilet, aty me i shkru ajetet që ka i mërënësi edhe mos me i haru me kush që ku shkën të shpia me i registru në fletore në tonde. Ajetin 159 në surën Ali Imran shumë më rëndësi lidhje me butësi Para si me përmend ajetin Dije se kjo ajet flet për pejgamberin e Islam Allahu i drejtojt pejgamberin La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Kur Allahu i drejtojt pejgamberin në kësi forme Atëherë kush kemi ne? Dëgjaj ajetin Thotë Allahu dhul gjelal Fabima rahmetin min Allahi lin të lehum Walau kun të fadhan غليظ القلب لم ينفضوا من حولك تجاي كتايت ما الله ذو الجلال ادريتو تيغامبيري دوكي تون كشتو اشت مشيرة اي الله شتو او محمد اللهم مشيرة نتي دبوني دبوت اذا تي مبوتسين توند مسيريت اتوا دبوتا اتنيرا لنت لهم ازبوتا اتا شوكتتو ازبوتا
ولو كنت فظا غليظ القلب بوتيشة نينيري إبرار نينيري أغريسيب نينيري مزامر تأجر من إبرار لم فض من حولك كش الميت بيتايا إش الإيري تو سكش نايك ربوش نتايا سيشو تو قد تيسان أبا الله أغن يرى بودان ميارسين درمان أشت مشيرة أي الله se Allahu ti deshti me mëshirën e ti me të mbulu dhe me të bëtë but selshëm, gentil, i kujdeshëm në fjallën dhe e pra në sjellje andaj butësia jote, sjellja jote shëmbullore o Muhammed, voli që ti shokët e tu me izbut La ilaha illallah kush kësh me thonë një Omer radiallahu anhu saj egrë para islamit u bo me la që kur hinin islam i egrë para islami nuk kama i egrë kur u bo musliman u bo me laqe u bo me i butë se sa një fëmi Hamza radiallahu anhu krejt meka i thëjshin Hamzes luani shkretinës gjuetarët e mekes kur kanë dalë në gjueti në meke në shkretin nuk kanë guzot me dalë vetëm kanë dalë grupë Hamza kur nuk ka shku në shoqni, gjithmonë vetëm, nuk është frigu prej vetmisë në nësirë. Ky burë, ka që egrë, ka që vrash, i pa më shirëshëm, kur hyni në radhët dhe në reshtat e Muhammedit a.s. u bo i butë si lepoj. U bo i butë si lepoj. Kush i zbuti këto zemrat egra, kush i zbuti këta njerës pa rahmet, sjelja dhe butësia shembullore e Muhammedit a.s. gjithësësi dhe mësimet e Kur'anit familjar. Mirë që qësë ka tha Allahu, po të ishe ti vrajt, po të ishe ti i egër, agresiv, ata kishin mu iritu, kishin mu lagu, kishin me i pejteje. Edhe pse Muhammed sallallahu aleyhi sallam, Muhammed sallallahu aleyhi sallam, edhe pse e ti kë, edhe pse Allah ta qënë Kur'anit, edhe pse e pejgamber, me e gërësi s'ka La ilaha illallah Muhammed Rasulullah Pejgamberit po i thot kështu Allah po kush jemi nebre Allahu dhul Gjelal e ka pregadit pejgamberin 14 vite deri sa të arë momenti Allahu me gradu me pejgamberin kush nebre në ka pregadit baba dhe nona jon as që din që ka din islam për të radion e ta që baba dhe nona i ka mbotër bijen din islam kush ka pregadit ty Kër kjo vlenë për pegamerit, për ne vlenë 1 miliard herë. Andaj, mëse haro këta jetë, edhe kje parasysh këta jetë, nëse ti do në me qenë shërptori islami, nëse ti do në me i tjerë të tjerët në islam, nëse ti do në me omësu të tjerëve islamin, urgjentisht nuk ka kome pri, urgjentisht ndryshaj edhe vetën tënde, urgjentisht pri një njëriut me sjellit egra, Prej një njëriut agresiv, vahu njëri i but, me sjeve shëmbullore, me urëci të cilën islami pa kërkon prej njëre. Thot Ibni Kathiri, Rahimullah, duke komentu ajetin 159, surës Ali Imran, sikur se Allahu i thët pejgamberit, o Muhammed, sikur të ishe ti një njëri me fjallë të ronda, i vrajsh, Shokët e tu do t'iklin nga ti, do t'iritoheshin për teje, mirë po, Allahu i bashkoj ata shokët e tu rrëth teje, dhe bëri që ti t'jesh i but, me qëllim që t'bashkohen zemrat e tu. Në një ajet tjetër, Allahu subhanahu wa ta'ala në tërgon, sa i kujdesshëm, sa i but, ka qenë pejgamberi për besimtar, fjala është për pjesën e fundit të ajetit 128 surës Tawbe, thot Allahu dhul Gjelal, duke në tregu për virtytet e pejgamberit e Islam, wa bil mu'minina raufun rahim. Allahu thot dhe Muaj Muhamedi për besimtar ka qenë shumë i butë dhe shumë i mëshirshëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për besimtar për umetin e tij ka qenë shumë i butë dhe shumë i mëshirëshëm sallallahu aleyhi wasallam s'ka dyshim se butësia
është një moral të cilin edhe Allahu Dhulxhelal e don. Thot Aisha radiallahu anha në hadith të vërtet, thot ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ta 'ala al-'unf. Hadith është i vërtetë ka transmetuar Imam Muslimi. Dëgjoj këtë hadith, thot pejgamberi alislam, Allahu e don butësinë. Dhe Allahu jep shumë rezultate dhe suksese nëse butësia është prezente. Por derisa Allahu i privon shumë suksese nëse është prezente vrasdësia dhe agresiviteti. Allahu e don butësinë. Allahu, kur Allahu e don këtë cilësi, atëherë ne, nëse jemi besimtarë vërtet, nëse ne e dojmë Allahu, atëherë edhe ne duhet me i dashur ato gjëra të cilat Allahu i don. Obligohemi me dashurinë ndaj butësisë, andaj duhet që të jetë preokupimi joni, ta lutim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na zbukuroj ndërgjegjen dhe karakterin ton me butësi. Ibn Hajeri rahimahullah, duke komentuar këtë hadith në Sahihun e Buhariut, në librin etikës, thot pejgamberi alislam thot se butësia rezulton shumë gjërat e dobishme, ku me anë të vrasëtsis dhe agresivitetit nuk vin ato të mira, me anë të butësis hapen rrug dhe shtigjit e mbyllura. Për ato poeti arab thot, men jesta'in bir rifqi fi emrihi kad yukhrijul hajjeta min gjahriha au min gjuhriha. Shëqeni poeti që ka thonë në përmen në hadith në Bigamir, edhe poeti prej menqëristi thot, a i cili endihman vetë vetën e vetë me butësi, a i ndoshta do të nëzjerë edhe gjarë prim prej gropës së ti ose prej vrimës së ti. Gjarë prim është më edhe në vrim. Ti dënë me nëzonë një gjarë, për qëllimit caktume, për qëllimit caktume. Nëse i butëri menqër, dhim në përdorë strategji, e bën gjarë prime e qitë kokën prej vrimës edhe në zemë. Sa bukur dhëtë, a i cili e ndihmon vetë vetën me butësi, arin me nëzirë dhe gjarë prim prej vrimës së ti. Në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men yahrumu ar-rizqa, yahrumu al-khayra kulla. Atë njëri të cilin Allahu e privon prej butësisë, ai njëri është i privuar prej gjitha të mirave. Allahu akbar. Hadithi sahih transmeton Imam Muslimi. Atë njëri që Allahu e privon prej butësisë, Allahu ja bën haram butësinë atë njëri. Ai s'din çka u but, nuk din çka u butësia. Thot për nga mene sëmë, a i njëri është i primun për i hajri. Së mundet a i më kënë, ose për i ti me dalë hajri, ose me bokun të mirë. Që do të thotë shumë në rëndësi qenë. Shumë në rëndësi qenë ka njëri u me stëriz vetën me butësi. Kjo është në pika të shkurta asaj përket që është spar rëndësia e butësis, ku përmendëm disa hadite, disa ajete, disa hadite dhe disa komente e djetarëve islam. Qështë e dytë, ku duhet të ketë në konsiderat butësia, në cilat qështjet jetës duhet me pasë parasysh butësin. Hërmarisht, në aspektin e përgjithshëm, butësia duhet me në shoqëru në gjitha aspekt jetës. Mirë, por ne i kemi përmend dhe aspekte shumë të rëndësishme në jetën e njeriu. Ato jonë, aspekti i parë, edukimi fetar. Aspekti i dytë, butësia në raportet mes vëllezërve. Aspekti i tretë, butësia në urdhërimin në punë të mira dhe ndalimin nga punë të këqija. Aspekti i katër është butësia në thirrjen e njerëzve në Islam gjatë davetit. Aspekti i pestë, butësia gjatë mësimit të Islamit njerëzve. Sot do të flasim për këto pesë, inshallah, jam tjetër do të vazhdojmë për pesë tjera, të cilat do t'i përmendim javën që vjen. Po fillojmë me lejen e Allahut më parë. Prej aspekteve që duhet me pas parasysh butësin dhe gjithësësi duhet jetë prezent, është aspekti i edukimit fetar. Të gjithë ne, dikur, nuk e kemi njoftë Islamin, nuk e kemi ditë detyrat dhe obligimit që i kemi ndaj Allah dhul gjelar, dikush në ka eduku. Dhe të tani ne, e kemi të njëti në rëllë. Se cili për juve, mundohet me eduku dikon në Islamin. Mundohet me jamësu diku islamin, mundohet dikon me e thirë në islamin,
mundohet dikon me afrun rrugën e drejtë. Andaj është shumë e rëndësishme së cili prej neve me pas parasysh butësinë gjatë edukimit fetar. Dëgjoj këtë hadith me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thotë pejgamberi alaihi wasallam, hadithin e vërtetë që transmeton Imam Ahmedi edhe Imam Nesaiu, "In hadha ad-din matin, fa awghilu fihi bi rifqin." Thot kjo fe, me të vërtetë të pejgamberi sa më kjo fe, është e butë, është e lehtë, është diçka që natyra e pastër e njeriu e pranon. Që që ka thot pejgamberi? Hynin e fejnë e Allahut në butësi. Hynin e fejnë e Allahut, kër i bënë hapat e parë në islam, hynë në butësi. Ne nuk për e kuptojmë këtë hadith, që këtë në thot, hynin e fejnë e Allahut në butësi. Njerëzit shpeshherë kur i lezojnë fjalët e pejgamberit dhe mungon komenti dietarëve, fatkeqësisht në gjuhën shqipe ka libra lidhje me hadithet e pejgamberit, jeni po ka shumë pak libra që i komentojnë hadithet e pejgamberit. Riyadu Salihin, një prej librave që Allah i ka japë bereqet këtij libri shumë gati, jam i bindur se secili prej juve ka në bibliotekën e tij dhe secili prej juve sigurisht e ka lexuar. Dhe aty ka në mija hadithe. Mirë po ato hadithe, shpeshkare kur ju i lezoni, ju mundin i me i kesh kuptu. Përshkak se aty në haditheve ju mungojnë spjegimet dhe komenti. Mungon komenti. Po t'ishte komenti dhe spjegimet prezent, atëre nuk kishin me i kesh kuptu në fjallë të pejgamberit. Dhe nuk kishin ne me i kuptu fjallë të pejgamberit që shdojmë na. Se këtë fejt do të me kuptu që shdojmë Allahu pejgamberit e samë. E ne nuk qyshenim ne qka dhe Allah dhe pejgamberi, na të regoj ulemaja. Hoxhallarët në nësojnë që do të me mësu dinin e Allah. Hoxhallarët në nësojnë që si do të me kuptu filen ajetin, si do të me kuptu filen hadithin. Jo bashkë i buzukat. Jo bashkë i buzukat. Që ta shkone me më me folë për ekonomi, mi anisë me i fut hund të të thellë në ekonomi, dhe alë dhe njerëzit, Allah ilo që vendim mos ta shodha dhe ilë dhe ekonomi, dhe të me folë ekonomisti. Me folë për njësi. Thot ka dalë, qka jeti? A je kardiolog? A je kirurg? A qka je? Se më dhojë? Me folë të qka lidhje për elektrona, për kompjutera, qka njëme? Mirë po, kur po folin njerëzit për fejnë Allah, kur kush më përra të banë? Si kur se feja Allah, islami është diçka e lirë, diçka e tjeshtë, gjithë kush ka drejtë me folin një shti hundë në do? Ama kur po folin për njëtësi, për elektro, për juridikë, aaa, vesh profesional sa të të me folin? A për fejnë Allah, qka dalë? Kush dëllë me të folin? Së është përreci, a i ka tëtë një shkolla, a si ka tëtë një shkolla, që është ka mësua, a o kënë gëtësana, a o kënë përveshta, s'ka gajle, përreci është me thojnë. A, muslimoni mira, ka një kërë në madhe, e ka kapuqin, pe falë namazin e sabaj, po në gjinat në file, po falë namazin e natës. A, këto i ka përvetjaj, Allah i në gjenet e që këtë mëjto, ama përvejnë Allah i zëzë me pore, shë folin hoxalar, edhe jo t'il për hoxalar. Për do të pejgamberi sëm do t'gjen një kohë, ku do t'dalin të hoxalar, që të cilët do t'rasin për ndyrë të gjehnemit. Do t'gjen një kohë, do t'përhapën shumë hoxalar, që kanë me i thirë njerëzit ndyrë gjehnemit, kënë gjennetit, gjehnemit. Sa shumë hoxalar kësi në kësat. Sa shumë kësi hoxalar kësat farkecish. Se njerëzit e këshyri në shalin, më dha njoni, ta përmëpojnë dhe do njërës. Ah, që kjo, hoqë bre koka, po koka i mamë, po për i rika shali, po e paska gjybën, o shka i paska hije, ha bre që si hoqë, jashtë me njeka e kështu, që kjo për ka hoqë bre. Po në jo, një këshir shali, një këshir gjybën, një këshir doken, që këshir mentë, sa i s'ka vetë mentë, a i zdi një këshir mentë, se s'ka mentë. Për me, po për një skina është apë. Qka dojnë ina, qka populli, qka ka dojnë në maja? Ja është rejtën buken, qohën dhe mësrata. Ja rejtën buken, rëndovë qeveria. Qka në pun tjetër ata, veç buken, ajo është rejtën, ajo është alenirove. Populli tjeshtë janë ato, buka me në tjipër ta, që i marrë veshtë asene, shumica tjetë njështë. Për ato, ne duhet me i lezu komentet dhe spjegimin prej djetarëve i shtemë për mes marrë ndëvijime. Ta shqeqojmë këtë hadith të matë pejgamerit al-Islam. Ta të pejgamerit al-Islam, islami është i letë. Andaj hynin fejnë Allah me butësi. Ibnul Ethiri, rahimullah, në libri me ti, al-Nihaja fi gharib il-Ahadith,
aspegon këtë hadith tërë. Hyni në fe me butësi derisa të arini kulminacionin në fe. Hadithi pejgamberit që tha pejgamberi islami është i lehtë dhe hyni në fe me butësi, kuptimi këtij është, hyni në fe me butësi në mënyrë graduale, kadal kadal, hap mas hapi, derisa të mrini kulminacionin në fe. Që të thotë, sikur se pejgamberi sa në tërhek vrejtjen, thotë, mos hyni në fe me fanatizëm, ditë e parë, mos hyni me ekstremizëm fe, se nuk mundini me e bajtë tani, se jeta është e gatë. Por ato, ne shpeshar japim kësi vrejtje. Një djali ri, e ka marrë vesh, sa më rëndësi është namazi, i pojdin do halale, do harame, hini një stem, ka një entuziazm, një eufori, dhe, tullëzu, ha, ka ardhë, për e zëm një liber, agjërimi në file, thët, kush e në gjinon ditën e hane, ditën e ejte, ka kështë problem, kush e në gjinon ditë e barra, e ka kështë problem, kush e në gjinon agjërimi në Davudit, a rrisenam, një ditë po një ditë jo, e ka kështë problem, e laj, për e zëm një hadit, thonet për tek, dhe e se më të nëzhe haditin, tri dit, e rato, dhe e se më të këto, e rato, për njëre, thonet dhe, oh, kush qëllët me falë në mazdatës? Kush qëllët me natër me falë? Kush e nëzëm këta? Për nëse i këta? Kush e mënë këta? E bonë këta? Kush e mënë këta? E bonë këta? Ma qëka më bonë? Një javë, dy javë, tri javë, mas tri javë i në kërë. Në shkëmë këto? Këllën këllë? Maratona është e gratë! Djeri sa të tjenë me leku i tekës me të varë shpiti! Lëbë jo dy javë musliman, atë dy mujë! Këllën këllë? Hapë mas hapi! Ska dhëtë mas parti? A, mas parti, do të me parë namazin ko, sitin ko, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gjani me okon. Me i falë sënetet, mas me lorë me t'ikë sënetet. Pastaj, kur ti falë farzët me regu, kur ti falë sënetet, ta është vjen vakti me mëndu për në file. A i dha, o gjitha, po e fali namazin e duhas. Allah është përlep, ha e që kam një problem bre, një gjunat manë bre, zbi që ka unë më mu, për hajë po fëtë aki, tha që një dy mujë se këmë falë namazin e vitri. Kjo problemi? Kjo e shëjtani, se shëjtani lërnë të Allah e alej, aj nuk dërzorë, kur nuk mundet birin e ademit me shtim pun të keshëm e në haram, aj thotë, hajde po këqyri mujë shambe me pengu mos me lërnë me bo mirë. Aj për falë namazin e duhas, po që dy mujë vitri se ka falë. Nuk ka kimet keshëm, për ta thonë seleti. Ata njerës të cilët nuk falin në file, Allahu i sprovan ata njerës, elojnë namazin sinet. Kër elojnë namazin sinet, mas nikohë elojnë edhe farzin, volja vëllillah. Ato, dhënë hapë mas hapi. Sikur se pejgamberi nga porositi tha, hynin islami është i lehtë, nuk është i rëndë, por hynin fejnë Allahu të vëtë, kadale, kada kjeraj, posëm vëtë, kadalin, kapak. Për i zëndit ka një gjysmësimi të vogën, e ka pak, t'i u pjekë dhe t'i u forcu në dinit islam. Mirë po, disa njerës e kanë keshkuptu këtë hadith. Kanë thonë, kur ka thonë pejgamberi al-Sam, islami është i lehtë dhe hyni në fe me butësi, ka thonë pejgamberi, mos hyni fe në fe. Ka ato thonë, he, që ka jo në bo? Tha, po folë baba me babën, pe. Lysho, po folë njëri me tjetërin, po ja pojnë halë njëri tjetërin. Tha hambre, shok, po pinë kafe dhe e kom një halë. Tha qëfar halë e ki? Tha djali ja ka një smu falë. Tha po dhe muja ka një smu falë djali. Tha dhe ti kia ta, dhe unë e kom këtë halë. Po tha leqi po falë. Leqi po falë. Ani pëse po falë, mire po falë. Po ati ku po falë. Ati ku po shkon, ati në cërë në gjami. Ku po shkon? Po po shkon për një gjami, në finë në gjami në shumë. Po halë i jemi që ati bre hongë dreqi dhe. Tha po bre tha. Mare më konë ta me shku më bua një gjani tjetër, asa ty pohin ferdha. Ani të falet, sa pohin ferdha dhe ata. Po lipi në ramon gjani tëni. Po dojnë me nëhe krakin, po dojnë me nështire në e më falë. Ha? Këta njerës, qërë që shkë kuptojnë hadithet? Dhe pika me rëci, ka dalë me pot dhe, e bashto e, e bashto shumë, haram kë, nësë po tishtë kërgjo, veç haram. Për ato për mësë me i keshë kuptu fjallë të pejgamberit e thëmë, jo në libra të djetarë në istanë, të se ne t'i spjegojnë në parim dhe në një tërë tëre ajetet dhe hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Ka një hadith tjetër pejgamberit e thëmë në lidhje me butësin që
që duhet ta kemi parasysh gjatë edukimit fetar, thot pejgamberi alayhissalam, alaykum hadyan qasida fa innahu man yushad hadha ad-din yaghlibuhu. Dhe këtë hadith mand në Sahara, thot pejgamberi alayhissalam, o musliman, ju porositi kur të hyni në Islam, në e gjetë rrugën e mesit, larg prej fanatizmave dhe ekstremizmit. Nga se ai njeri i cili e kupton fen me ekstremizëm, një ditë ai do të mundet. Do të mundet me qush o majgat. Wallahi, me sytë toni kemi pa ata njerëz. Ata njerëz që mundohen me kuptu fen e Allahu Dhul Gjelal me ekstremizëm. Shqoni, tani këtu njerëzit nuk din i pështilin sendet. Ta është për shemë, është një djallë tri, edhe ai djallë i rritën mu martu, edhe i thotë baba, po mërë djallë, edhe më gëzove, dona me ta gjithë i nusë, dona me të martu. A djallë i thotë babës edhe nonës, veç babë, unë e du nusën me shami. Po pse po bo është fanatik? Kjo nuk e fanatizëm me e ma nusën me shami. Kjo nuk e fanatizëm. Që dikush mundet me nëndi rrugës t'i kalu, që shpesh po këtinda, të ndiva, thaj që shtu, e dhe t'i s'në këndi mu, se të t'mala t'i njësar pullë, se t'i ku me di qka këndi, ku t'a ka këpë traka ty. A, ndiva, thot i dhe mos të bëni fanatika. Në aspektin, mos i kalon i kufit e normalis të shëriatit islam, se aj njëri i cili i kalon kufit e normalis që i ka caktu për i gamina e sot, aj një dit nuk do të mundet me që fen nga se do të mund feja, nga se feja e Allahot është e lejt dhe është ajo rruga e mesin. Për ato, Shekhel Mennawi, një prej djetarët ma islamit, Fejdul Qadir, një brën e tina, duke komentu këtë hadith thëm, esni në rrugë të drejt dhe përmbajem i mesin, largë prej fanatizmeve. Largë prej fanatizmeve. Butësia në edukimin fetar është një element shumë më rëndësi, andaj këtë e dëshmojnë edhe shumë hadithe, prej haditheve që e dëshmojnë është dhe hadithi Aisha radiallahu anha, thot Aisha, ka thot për nga mirë al-Islam, ikfulu min el-ameli me atu t'i ikun, meruni me ato vepra, ose veproni vepra, bëni badet, atë sa mundini me e bajt ati badet, atë sa kini taka, mos kini ma shumë sa s'kini taka, fa inna Allahe la jemil, hatta të millu, ka thot për nga mirë. Thot se, mos me ndoni që Allah mërzitet për i baditit juve. Allah nuk mërzitet. Allah nuk mërzitet, dheri sa e nuk mërziteni. Problemi është se ti mërzitesh. Ti dikur t'ka dëmbëllaku. Se Allah nuk mërzitet, se ti lezon kuran shumë, ose pëse ti bëni badet. Para ta, pejgamberi pëllot, mos e ngarkoni vetën e juj me diçka që ka nuk keni taka. Që shka thot pejgamberi? Wa inna ahabbel a'mali, wa inna ahabbel a'mali ila Allahi, adhuamuhu wa inkal. Dhe punët që mas shumë ti i donë Allahu, jënë ato punë që jënë dëvogla, po që jënë dëvazhdushme. A në pësa punë e vogël, po ka vazhdimësi. Allahu e donë një punë, ma shumë që është një punë që e vazhdushme, vazhdimisht që punë, edhe nësë është e vogël. Allahu donë ma mirë që një besimtar, gjdo dit me i lezu ka dy faqë i Kur'an, se sa e një dit me i lezu 50 faqë i Kur'an, e 50 dit asë një faqë se ka lezu. Ma të mirë e në dy faqë, po për gjdo dit. Për gjdo dit. Për ato dhe populli e ka një fjallë tur të ajo qeshmja që pikë, pika pika, ajo së ndalët, ama pika e, pa ama së ndalët, sa harë ki nevoj ki uj, ama kur është një qeshme që vuj edhe një aldit në alët, s'ka hajt për i saj, s'ka hajt për i saj. Për ato, pejgamberi thot, punët që i dënë Allahu, mas shumë të jonë ato punët që jonë dëvazhdushme, edhe nëse jonë dëvogla, Allahu dhe dënë vazhdimësimi. Kjo është një pika që kurta saj për këtë butësis në aspektin e edukimit fetar. Qështë e dytë, apo aspekti dytë, butësia në raportet me vëzërit. A, edhe këtu kemi një defekt madhë. Kemi munges të madhë dhe butësis. Ne raportet tona, sile tona në mezvete, Allah i rahmet botë si i kemi. Nuk përfoli për gjahidat, për ata që zvinë më falë, për këtu përfoli. Jo vëshë këtë jami, po përgjësi për musliman, përgjësi për umetin islam. Sot, muslimat, që falen nisaf, nisaf falen, një gjami falen, sjelet edhe raportet me styre nuk jonë si duhet. Dhe gjani këtë ajet, vallahi, veç këtë ajet me e dëgju, edhe mos me pas kur gjonë fejnë tonë tjetër në lidhje me butësim në raportet në mezblazime, kish me në mjaftu, në qëfar mënyrë dhe në qëfar forme, Allahu i drejtojt për nga mërë në nësam, është fjalla për ajetin 215 surës, Shu'ara. Ka dy sure, Shu'ara edhe Shura. Jo surja Shura,
shura dhe të thot konsultimet. Mirë për surja, shuara, poetet. Një surën kërën e kërëmin, shuara, poetet. Ajeti 215, në surën, وخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين الله قيطت بغمبيرت او محمد قولي كرهت توا دمك ترغوي ثيش دمودس فربال اتونا شتو بوت باسوي بري بسنتار الله اكبر الله قيطت بغمبيرت تي دوش مو ترغوي ثيش دوش مو ترغو مودس دوش مو ترغو كره اولو برا صحابة برا بسنتار Një hoqë Kuantom, se o gjallon Ama, e dihme si se përqenjë atë Se kemi gale në, me gazu shakin Rëspor, apo shpifit e vetë Ajeti, pa i dhëtë, Allah pa i dhëtë pengamirë Tërgo krah ullur Tërgo i sjelshen Tërgo i but Tërgo i thjesht Për balë besimtarve Mos i kjo ata kdo Më thojnë Da vlazën, hoqbre Po shpilën hoqën e rrugit, ashtë selam aleikum, vëllë ishma kej selam. Ashtu hoqë bre, shpre hoqë bre ashtu. Ose një tjetër më thëtë, a bre hoqë, vëllahi, na kem pas një hoqë, po kus kemi mujtë me të mendajte, me pi kafe, me ule, me dalë me hongër, sa balake, shumë zarë dyqysh, shumë shtirë me vojnë me të. Allah për i thëtë për i kamerit al-Islam, Oli krahët e tua, tërgojit tjesht, i but, para kujna, li me në tëbi ake, minë e lukminin, ata që po të pasojnë për i besimtarën. Anim se ti e maj mirë, anim se ti e maj menqëri, anim se ti e maj dafturin e Allah, anim se ti e matësari, tërgojit i but dhe i tjesht. Për ata, për i cilësive të besimtarit është thjeshtësia dhe modestia. Besimtarit është i tjesht. Besimtarit nuk është mendema. Besimtarit nuk është arogan. Besimtari është i thjesht. Por ato ku kanë ardhur delegacionet me vizitu Muhamedit al-Islam, nuk kanë ditë kush është pejgamberi. S'kan mujt me ndalu, kanë hinë në tubim, s'kan ditë se s'ka pas kesha të posaçme, nuk e ka pas një karik të madhe, nuk ka pas beneficione, si krejt populli, një saj. Ju në qudi. Qashtu dhe mas dikës pejgamberi, ka ardhur delegacion mu taku me Omerin, kanë mendu se Omeri i ka rezidencen, Presidenca, ha, ba, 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 ba. Shkoj, ndërtu presidenca me pare të fukarave të Kosovës. Shkoj presidenca, ja, parësin hare të ashtimtar. Mare pare të poplit të në atovë mare, me pare të poplit të fukarave të Kosovës, o me presidenca Kosovës. Jo, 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 qish presidenti, shkoj presidenca. E kush me të shikon ato, nuk të marim si, mës falj, mës dhe. Mare pare, mës dhe, mës kja tona. Mare pare, hiq. Hajri koftë, shkun miliona dolare, miliona euroje, shkun, pa pikuj ma e to, fukaraja Kosovë, shkun, shkun, më se bëtë male, më shfajt, nuk bënë me fajt. Tha, kuj ka presidencë në Omeri? Tha, në Omeri nuk ka presidencë. A që është i pari muslimare? A ta ishe në qafira. O të që nëpi muslimare, për andë një romanke, bizantine, e persiane. Tha, kuj ka presidencën? Kuj ka palatin? Tha, nuk ka palat Omeri. Kuj pret musafir, thë në gjami, gjami të pengamere. A ku shkoj për lupin gjami, shku në gjami, thë sën gjami, a ku modem me gjithë. Njën i tha, tha, Omeri, tha, u lëmë, tha, po shkoj që aty ndër një hijet një pëmës po flej. Ndër një hijet një pëmës po flej, pa. Shku në tra, mu të ku me Omeri, përshohin. Tha, ku Omeri, s'ka ka, tha, jo që Omeri, tha, a nuk ka kjo bodyguarda e truproja, tha, jo, jo. Jo, jo, s'ka, ha, ha, qështë ka thënë ata, qështë kësa pukër i thënë, i thënë kështu me atë gjuhën time të për apër, i thënë të boftë mirë gjumi, se ti sigurisht këtë vend e kemë bjellë me drejtësi, për ato po fleni sigur të spëtutësh se ka marrë, dikush me të hakë marrë, se i drejtë ka këtë ti. Shpa s'ka të rubrajë, shpa s'ka pëtë i garë, po fleni kryetari muslimanve, nërë një hijën të pëmës, asë pëtutët më s'pëpojnë atentata, po i qesin eksploziva, heqic! Ama pëse, se kej drejt, i tha të bostë mirë gjumë, i tha, se në ketë, e pas kej mbilë drejtësin këtë tokë, s'ko ka t'i kush i pakënaqëm me ty. Ata kur danin tash do të kohës tonë,
دول مدار نزد كيرة أتي سدين سنين كيرش تاي ونزد كيرة يوم بيزد كيرش كيت يوم نزد كيت يوم برندون كيت يوم هذا أتي سدين سنين هذا مدار شنو مودش كان تيكم يانجي هاي فلايت بابا شو رجح سفيد المال بركريتار تكوستون تد بوف مير جو تي باس كندر تو كدران مدريسي رتم لازم دول تكيمي فرسيش بوتسين në raportet me zëvëzërve dhe e pam ajetin se si Allah subhanahu wa ta'ala i drejtojt për nga mirë alisrat vësram dhe gjatë edhe njerë po i themi ajetit dhe gjatë qëfar thot Allah subhanahu wa ta'ala i thot për nga mirë alisram bëhu i but, i sjelshen i thjesht me vëzërit e tu kur të analizojmë shkarqet sot i shojmë musliman të përçan të rejtu me njëri tjetëri kur e shojmë pse kjo ndodh e shojmë se nuk jënë të butë me njënë tjetërin, jënë të egrë me njënë tjetërin, jënë të vrashtë me njënë tjetërin, pa të në të përqanë, nuk jënë të butë, që dëmë të shkaku i të gjitha shkacheve, qenë ka butësia, Allah në furnizohë në butësi. Në një ajet tjetër, Allah në të regonë dhe në sugjeronë, si duhet të silën besimtar, vlazit me vlazit e tyre, ajetit 54 i surës Maide, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, edhilletin alel mu'minina e izzetin alel kafirin. Thot besimtarëve e vërtet, për balë besimtarëve, jënë të për ullur. Jënë të për ullur, jënë tjesht, jënë të urt. Thot për balë qafirave, jënë krenar. Së gjendja muslimanëve është ndryshe, për balë qafirave jënë pula, për balë muslimanëve. Po to, këto është fali sot? Vëllahi jemë. Unë për arsuj morale dhe për arsuj të siguris nuk mujme i përmen disa raste qka ka, qka ndodhë, qka i bënë sër vla vla, shqiptari, shqiptari, muslimani, muslimani. Këto problemet e shpijave, e dyqaneve që ne i kanë lënë sherin shka, shkon njeri me pasurit ndërshme, me ndirës, shkon e bënë shpijë. Mas një kohë gjatë, i minë edhe i kërsnojë. Thot, që një ka shpare? Se mi të gjithë një ka shpare? Po, e kom lehen në shpinë? Po. E kom lehen një të ego? Po. E kuj ka qenë shpia? Ka qenë shka. E ti shpinë? Po, unë e më kone e kom zabua të shpinë. Po, mirë, shka moti? Ti a nejte, sa nejte 5 vjetë? Kus qiti? Ta në qiti habitati. E shka të në ti? Pa qiti 2 euro? Si ta qiti bombe? E mo, këta cuba? Ko, kështi cuba shumë. Kështi cuba ka shumë. Si ta gjenë një miskin? Ata cuba të kërin e nama shumë. Se t'ju delë dikush që ju ka uzonë hunin, ha i kin ata cuba. E i haroj mu që këtë, të më këtë, për të këtë, hamon këtë, i haroj to. Haroj! Ama, qëti 2.000 euro ta qëtë bombe dhe. A i sa ka që i cukë kësak si njërës, zullum qarë në Kosovë. Vallaj gjenë, hala, edhe mas 6 viteve të luftës, hala ka kësi probleme. Po ta unë e kom za, pur shpinë dhe, ku shku e pekajere ti. 50 km pe i peza, për shka atje në ndim tonë ko Allah i ka kriju, e t'ka japë pasunijet, t'ka japë tokën atjeri, shka bëm t'i këtu marë, s'ki t'i këtu hajë, Allah i s'ka bot t'i këtu me mua, atje dush me shku tjetë, atje dush me shku, knaqë me ato shka Allah t'ka japë, dhe ati ki me arim sukses, shka të marë të me ndhuj, atje shko ti, atje Allah t'ka bot me mua, jo këtu, s'je për këtu ti, se ti këtu veç zararë bërë, veç zullëm bërë, veç e prish rendi dhe që cim, atje Allah t'ka bot, e 50 km. E po mirë, dikush me lëpë, dikush me djele, dikush me dukarë, dikush me kere, a që shdo Allah i ka dasa për. Ato që ka Allah i të ka japë, ma ato këna që, ma shko me e marë di që ka të hujë, që ka Allah nuk të ka japë. Në një hadith tjetër, të nga mirë alesam në lidhe me bërëqim, që ka të bëj me raportet me zblazmive, që qëni për nga mirë alesam sa ka qeni kujdeshëm për besimtarë, për nga mirë alesam kër ka shku lufta, rendi dhe reshti i ushtarëve, i mujahidave, sahabëve i gatë, pejgamberin kryt kolonës, komandant. Shpeshherë pejgamberi, për shambull, ju e dini, në të buk ka zgjatë udhëtimi 15 largë, 800 km për i Medinës dhe i në të buk. Pejgamberi alesam nuk ka ndajti pari, ka në eru këthy dhe i në fund të reshti, në midis të reshti, të ushtrisë. Për i këshyrë, qka? Për këshyrë ata që jënë dopt, ata që jënë ma pak të fortë, ata që jënë në moshë, ma dvjetër, mos ka dikush në një kërkes, mos ka dikush në një nevoj, që që një pejgamberi alesam si posilët, a në të se komandant, pejgamberi nuk po pranëm, veç më koni pari, dhe
Vësh me i arë lajmet, një për përdojnë me e shqyqu gjenjë në muslimonëve dhe për s'afërmi. Se dhe dhëtë këtër jonat thjeshtësin dhe modestin e pejgamberit e sam dhe kur shok të pejgamberit. E kanë pa pejgamberin e sam se saj kujdes që mos pejgamberi me shok të tina, ata kanë ma shemullin matë mirin pe i hoxës tëne, pe i mësusit tëne, andaj edhe janë botë kujdeshëm për njëni tjetërin. Edhe nuk kanë pranu me lëndu njëni tjetërin. Nuk kanë pranu me lëndu, me thy, me lëndshmu, me hidru zemën dhe se kanë ditë se janë vlazën. Allah me drejto për qëllë dhe në falë tjeve, kur njëni tjetër i din hapë. Aspekti tretë ku duhet ta kemi parasysh butësin është butësia gjatë urdhërimit në punë të mira dhe ndalimit prej punëve të këqija. Subhanallah, shumë duhet me pas parasysh butësin se krejtë prej, se cili prej neve e urdhënon dikon punë të mira dhe e ndalë dikon prej të këqija. Sëse prej neve i folë dikuj me bo mirë edhe mu largu për të keqës. Andaj duhet gjithë sësi me pas parasysh butësin. Dhe gjemi një fjallë këtë një temë njës rahimahullah që ka thëtë në lidhe me butësin që duhet të kemi parasysh kur urdhënojmë të mira dhe ndalim për të këqijave. Thëtë ibn Taymi rahimahullah, pa tjetër duhet aji cili urdhëron në të mirë dhe ndalon nga e keqja të jetë i ditur në atë që urdhëron dhe ndalon, si dhe të jetë i butë në atë që urdhëron dhe ndalon. Dhe kushte ka qenë. A njeri që dëmë me urdhënu të jetë në të mira dhe dëmë me ndalu për të këqijave, dhe të me i përsu dhe kushte. E para, nuk unë i ditur. Por që atë shka për urdhënon. Se tash këtu do në gjallar, do në gjallar dhe miskina, Allah i në drejtoj të tërme, Allah i në më të këtë të sonë të hoxat, që aki me ovës kime që më gjallar, në fes për hinë, atë kanë bodi qka, hiroj kërgjës për më ovës, që, në fafë, së po dhja në fafë ka ty në asheri të në rison të pimarim në përgoj shumë, Allah në fafë, do në gjallar miskina, po dhejnë, mirë be, mirë që po hinë tri, më fafë, kej, a shumë pa ishtin hum, pa fali, shumë, pa pëtëj më bo, ma hoqë allatë se na. Më stot për ti, më stot. Më stot një se s'ta zëna i vendin ti. Dhe se ti e hoqë të allatë që më dudësh. A ma nëse e gjysë gjysë, bëshë buzëk, e halaj, s'ko të me bo. Nësa, a ma nëse e hoqë të allatë, më stot të tjej, me të zëni një prasë të dush. Hirë për s'ki dare se s'ta kalen e ti. As nuk të zënë vendin, as nuk të zënë hytëpen, as nuk të me rogën, hirë për s'ki dare ti. Ba ta thoj, nuk bën me folë me fej, veç hoqëa. Aja gabim është. Për fejë bënë me folë qdo njëri, për ato të cilën dënë me folë, dhët me ditë. Për ato i bitemi e dhëtë, haji të cilën dënë me urdhërun punë të mira, dhe me ndalur për qijave, dhët me i përcu dhë kushtë. E para, në ato që ka dënë me urdhërun të mirë, dhët me ditë për ta. Ama nuk po kështë kusht me i ditë keksen. Ti një njerë të dush pare namazin, ti e dinë si dhët me falë namazin, ti e dinë se pare namazin kërkot abdesi. Andaj ti ki drejt, një njëri u falë namazin. Ti e dinë se kamata, po e zdojnë, o haram. Andaj ti i thush një njëri, largohu për i kamatës. Po shka pëse, Allah dhul gjeral, thot në Kur'an, ata të cilët punojnë me kamat, i kanë shpallë luft Allah. Ti po, po ja të hek vrejtin për një pun të keqe, nga se po din, po e dëshmonë, po ja përmen dokumenti. Dhe të njëjtën ko, kushti dytë, do shmë ko një but. Si kur të nëmë të mija, si kur të nëmë për qijave. Po shka pëse butësia, është qelësi i suksesit. Disa njerëz, që nuk e kanë parasysh butësin, urnojnë të mira, ndalojnë për të qijave, i thiri njerëzit, kur kush nuk e përgjigjit. Tha të hoqë bre, o mytë ati u folë, a të s'pa më ndigojnë. Fajit e ti është. Vallahi lazën. Ani, une tash kër i mërë të shemboj, këto, une zakonisht kër marë shemboj, dikosh këtu është që i ka që ato gabime, së nuk dhëtë më prejkë. Nëse kemi kërë, nëse prekën ato, se kjo metoda pejgamberit, sa pejgamberi ka thonë, s'ka halli dikuj që po bën çështë çështë, ata janë gjami. Pejgamberi kërë të pani aty. Na jam nëse për mendim. Ndali dit një njeri rrug, një njeri që hala sa gjami po ka të shkëshalla. Ndali dit në rrugë, e pani vëllam. Ta jemi në arkivat me bini kopë. Po vallahi, nuk kam vakt. Pa lloj për një ditë tjetër. Pa lloj Muhamedit me ty kum shkort në kom me kry po më marrë kështu në kom. Ta bim për një kohë, dhe shani kohën tjetër herë, mua beti në. A një që mua të joti, që një 4-5 herë o ti më thonë, hajde më falë gjimon. A në shpo më shpo, shpo mu i me dhona tina se, sa herë për më thushtë, hajde më falë gjimon, unë e bëhame dhe dy jasë këma. Va për shpo i me dhona se e kom shokë, se se mua nga shumë në që, pëse, shka do më dhonë kjo? Ta ja, këmë thonë të anë, veç që e në të anë zbi. Pa ti me dhonë të anë vi, se nuk po të më thonë, laj këmon, herë. Ama, hajë kërë dhëtë të pikise ma. Që?
Etash, unë mendova, analizoj. Çka ka mujt? Me ndiku në arraj derin këtë gjendje, që ai kur pëtër të hajnë në gjimojnë dhe të djozmi. Kër e vejnë tani shokin e tina, një vlatonin tjetër që një metoda është nga një filonin po. Vërë pithë e kja dhe po. A, dhe leda se kopianismi vola për ja vanda. Gjenem për ja vanda. Të gribune, a vola vëshme. E po s'ka ma është. E këto, nuk duhet me kuptu këto, kjo me nësio djemë. Me nësio se vëllaj, na kemi këtu njërës në gjami. Kemi njërës në gjami që jënë që 50 vjet, ose që 10 vjet falem, Allah nuk i ka sukses shumë. Me i veta ta që 10 vjet që falemi, a jeni bojë se vetë mas Allah me i prudhet vetë në gjami jo. Ka këtu njërës, më pas që një vjet jo, 20 njërës kanë pru në gjami. Unë një, që tu këtu me ne jo, halë nuk i ka po 6 mujtë që falë namaz, s'pa kuni sa e di, unë sa e di, s'ka po 6 mujtë, nështë ma shumë baj, a i ka pru 20 njërës në gjami. E po, ai që si ka punë 20 njerëz xhami do të më ordinoj për të mirë. Çka ai? Nuk do të na shpashar më thon, Allah i pia bereqet edhe me çfarë marrës ti. Po, Allah i pia bereqet sahih. Allah bereqetin edhe pak ti bëni. Edhe ti ai pak çe lum bereqet. Andaj bahu i but dhe ke kujdes kur ti thirr të tjerë në Islam. Nëse dojmë me përmend shembull nga jeta e pejgamberit alayhis salam, do të përmendim tre shembuj shumë më rëndësishëm se kjo temë shumë më rëndësishme. Do t'i përmendim dhe hadithe dhe do t'i përmendim një rast që ka të bëjmë me pejgambert Allahut, me Musën dhe Harunin. Po fillojmë me një hadith që ka ndodhë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithi është i vërtetë, e transmeton Imam Buhariu, e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu. Thot Ebu Hurajra, ishim gjamit pejgamberit, këtë ndajt me pejgamberin, këtë nësu islami. Thot erdhi një njëri prej shkretinës, bedevi, nomad. Tha, kilin gjami dhe në falë në shpreje, filloj me urinu. Filloj me urinu në gjami, pejgamberit e Islam. Dhe gjëni këtu, shpejt do t'i bëjt disa spjegime. A ka krim më të madhë, se sa me urinu në gjami në pejgamberit e Islam? Në gjami më të mirën, në prezencën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, prezencën e Abubekrit, Omerit, Uthmanit, aty në njerëz dhe qenë njerëzit më të mirë në mesin e gjeneratave, nuk ka krim më të madhë. Mirë po, pejgamberi e Islam, si reagoj, qysh reagoj, tha, dha'uhu, la të zëranuhu, a lejni, le të krynë, mos janë dhe prejni, urinë. Subhanallah, në ka përqyri një shpjegim i një djetarët islam, thot, pejgamberi islam, nuk ka leju me e penguat njëri. Për dy shkoqë, shkaku i parë, mos po i botë në do një zararat i njëri. Një andalë urinë. Subhanallah, mas 14 shekuj dhe miksia bashkohore, vërtetën pasojat nëse një njëri është i urinu, nëse për një arsyn. Caktume, e ndalë urinën, ajo shkaktën një qregullin në organizm, që mundët me ilonë dhe pasojat. Allahu Akbar. E dyta, urësia e dytë, ose shkaku i dytë, pse pejgamberi nuk e ka pengu, është tut se, kur qonë sahabët me ndjeka, me ragu që i fjomerit me shpat, a i prej kutës ik, e ty ik, i pikin pikat e urinës edhe shpërndat urinë edhe në pjesë tjera gjamisë. A është më mirë urina modern krejt në një vend caktum, apo më shpërnda në njësa vend? Për ato për nga mirë dhe, lejni, le të kryt. Masi e krytin, që qëni që ka thot për nga mirë dhe samë? Që qëni? Eriku ala dhe ulihi se gjila. Pa, dërdhe një mbi urinin e ti një kofë me ujë. Dhe me u po paq. Ma që ka thot është kjo alama më nësi? Fa innama buithtum mujesserina walem të bëathu muassirin. Po i thëpë për shokëve tina, mënyrin direkt të tani kjo përësia për ne, mesajri drejt për drejt për Ebu Bekri, Omerin dhe të tjera, mënyrin direkt të mesajri dhe për ne. Thëpë nga se juve, Allahu ju ka dërgu, o ummeti jem, o ummeti Muhammedin, Allahu ju ka dërgu juve, me ju lehtësu njërës dhe thejnë, jo me ju vështësu. Ani pëse kë ke krim, ama mësë të regoj ashpo. Ani kë gjinah i marë, ama mos të tregoj ashpër dhe i ekër. Tash, edhe një spjegim. Me pas të reagu pejgamberi, ose me pas jap leje pejgamberi shokët e tina me reagu ashpër, qka kesh mund me ndodhë pasoje? Ndështë atë njeri, u konë muslimën po gjahit, me pas reagu ashpër, kesh mund me elon islam. Ose, kë njeri ndështë asë kur hiqë muslimën, o anë me pranu islamin, me pas e reagu ashtë përse kishë pranu islamin. Mirë po pejgamberi reagoj me butësin e ti, me sjelën e ti në shëmbullore. Dhe
E unit ma siguri e tha, o robi Allah, këto vende ju në gjamit Allah, ju në vende ku i bëhet Allah të ibadet, ku lezohet Kur'ani, ku përmendet dhe madhrohet Allah, dhe nuk jonë për të bun. E si? Të dëmë thotë, shiqoni butësia, si e zgjit problemi. Rasti dytë. Hazreti Musaja edhe Haruni alayhim assalam. Dy vllazë. Musa dhe Haruni vllazë. Dy pejgamberët e Allahut kur dhe. Allahu pe urdhëron Musa edhe Haruni alayhim assalam me shku edhe me i bë davet edhe me thirr besimin e vërtet faraonit. Me çka po i porosit? Dëgjojini ajetin 44 në surën Taha. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى ذكي او موس ذهارون شكوني ذا فليني فرعوني مبوتسي الله مبوتسي بسه مبوتسي ندوشتا اي فرعوني فركويتوهت ذا يدريد الزامرة ذا يبرانان فيالك يويا سبحان الله ني اناليست شبيه Hazreti Musaja dhe Haruni njerëzit më të mirë edhe më të ndershëm në kohën e tyre. Po i drejtojnë njerëzit më të keqit në kohën e tij Firauni. Këta njerëzit më të mirë në botë, Musa dhe Haruni në kohën kur kanë jetuar, po njerëzit më të mirë sipërfaqen e tokës. Po i drejtojnë njerëzit më të poshtër edhe më të keq sipërfaqen e tokës Faraonit. Megjithatë Allahu po i porosit po thotë kur falni me to, falni botë. Ku mbetën muslimanët? Ku mbetën muslimanët? Ani pse kanë gjunahe? Ku mbetën sot muslimanët për? Ata muslimanët që gabojnë, që kanë gjunoha, kanë nevojë për këshillat tona, kanë nevojë për udhëzimet tona, kanë nevojë për butësinë e islamit. Ajo kur faraon i ka thonë vetit unë jam zoti më i madhi. Kështu i ka thonë vetit. Këta u sonën Nazirat, këta u sonën Kasas, shumë vende. I ka thonë punëtorëve të kanunit dhe të tjerëve, ndërtoni një parë shkalla, hypni në qiell, ta gjoj Zotin e Musa se ti qëve i hesapet me to, nëse ka diçka në qiell. Kënjeri maj poshtri si përfaqin e tokës, Allahu po i thot Harunit edhe Musës, kur shkani me ta fal një fjallë të mira. Shka në din hoxha ju i, kur të bojë madhe? Hoq, haj poshtër, haj shafir, haj munafik, për ka dërbe, hoq, unë e di. Për ka dërbe se maj kese se faraoni sallallahi. Letosh kush është, ma i kesë se faraoni sa? Hoqë unë e diti se një ato. Po nuk e ma i kesë se faraoni sa? Allah i përdoj kjo njeri ma i kesë. Së mund nuk e ma i kesë se faraoni. Ani le dikat të ishin një gjina, nuk e ma i kesë se faraoni. Ani kësë faraoni, Allah për e forësit në butësi. Mendoj se nuk ka nevoj për ndë një argument më të malë se sa, këj argument. Edhe rashti i tre, është prapë interesant që ka ndonë kone të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha radiallahu anha, një ngjarje që ka ndodhur në prezencën e Aishës, hadithi i vërtetë transmeton Imam Buhariu. Aisha thot, një ditë në Medinë erdhi një delegacion prej jehudive, shafira, jehudi, erdhën me vizitu pejgamberin. Kur hynin te pejgamberi alayhis salam, i than pejgamberit, "Assalamu alayka." I tha, "Assalamu alayka," do të thot, "Qofshi vdekur o Muhammed." Shure, kjo assalamu alejke edhe assalamu alejke njëri kur mësot me e mësena i do këtë njësaj këtë assalamu alejke, assalamu alejke këtës një lë, po mungar në stë mërvesh Aisha ka qenë shumë e menqo e ka kuptu se ata kanë mëndo që përbojnë budal pejgamberin edhe sahabët kanë mëndo të jahudit që përbojnë budal nuk kanë mujtë pej urejtjes me i thonë assalamu alejke paqja edhe mirësia zotë i qëpë me ty i kanë thonë assalamu alejke vdekja kopë me ty Aisha e menqo, rekuptaj edhe Aisha ta shpiju këthem Po i thot, Aisha, wa alejke s-samu, wa l-la'natu, ikhwanu l-qiradatu wa l-khanazir. Tha për mi ju kovë dhvdekja, edhe malkimi zotit, o ju vëllazit e djera dhe tajmunën. O, ja fej kate. Rap, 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 rap. Aisha radiallahu anha, nona jonë, radiallahu anha. Mirë po shi qopi ga me e sam, nuk e toleroj Aishën. Ak e fanatizm, ak ekstremizm. Kërta i fanatizmi që jona po e të rejtë një vrejtë. Pegamera në sami tha, oj Aishë, Mehlen, mehlen, këtër këtër, musë ngut, ngute, e të prove. I tha, ja Rasulallah, a tha than, assalamu alaikum, këm që vdekur. Tha, e ndi mamë, e mora me shumë. Tha, unë veshë të rëtëne, wa alaikum, edhe mi nukum. Edhe mi nukum. Tha, oj Aishe, që qëta fësia zhidi pegamerin problemi, që që butësin. Tha, oj Aishe, a nuk e din ti se duat tona, lutjet tona të Allah, lutë pranume, e lutjet e ty në jënë pa pranume?
Ata bënë ndohë këndër mene, lukja të një është refuzume, po lukja e në këndër të një është pranume. Atani dhe gjaj një komenti në Ibn Hajerit, rahimahullah, qërë qëfar komenti, qëfar fjall të arta i thët Ibn Hajerit. Wallahi, këto fjall në kanë bu me mëndu, tërë ditën e gartë sëtë. Që qërë qëfar thët Ibn Hajerit? Nga re agini pejgamberit ndaj Aishës, kuptojnë, se pejgamberi a.s. nuk lejoj që këto fjall të vrajshda të bëhen fjallori i zakonshën i Aishës. Si dhe gjeshi pejgamberi me atërhek vrejke prej fanatizmit dhe ekstremizmit në fyrje. Kë fjallë do të në registru me ari. Kë koment. Pejgamberi nuk deshti me leju që fjallori i Aishës me kënë kësi fjallori agresiv. Vëllahi, shumë për i lazën e ton, fjallori të nashtë, e unë dhe lehi në shëjtanë e vajin. Nëse dikush me ndëm në umburë, edhe në krenu me fjallër të egër, aj leta dit se veç vetë vetës i ka bo dëmë. Edhe ndoshta shpeshkare edhe islami. Nuk mundesh me qenë ti ma gjelëz se pejgamberi për fejnë Allah. Nuk mundesh me qenë ti me dash islamin ma shumë se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse e sulmun, kush e sulmun? Oshtë të vërtet si auditë që lanës të dera dhe të majmunave. Allah në kërën për në thotë, hirë po pejgamberi ta jo. E të prove, nuk ka me shajt, ma shumë, mëse shajt, ma shumë të sa të shajti. Ani pësër që afirë, nuk ka me i bozullu. Me këtë drejtësi, fiton islamin. Sot muslimën, kur mundën me fitu muslimën? Kur e praktikojnë islamin, ashtu sa ashtë. Veç sa ashtë, jo ta shumë. As ma pak, veç sa ashtë, atëherë muslimën fitojnë, mendoj se edhe kërë ashtë të shumë më rëndësi, që do të kepam për i njeve të vendisohemi dhe të jemi të kujdeshëm në sjellet dhe në fjallet tonë. Aspekti i katërt dhe i parafundit ku duhet ta kemi parasysh butësin, është butësia në thirrjen e njerëzve në islam, në përgjithësi, kur ju bëjmë davet njerëzve. Kur ju bëjmë davet njerëzve, dhe unë jemi bindur se secili për juve çdo ditë i bën davet dikuj. Secili për juve çdo ditë mendikon folë në lidhje me islam. Duhet më kujt kujdesshëm, kur të falni me njerëzit, më kujt bund. Edhe shembujt kur të zgjidhni në emër të islamit, zgjidhni shembujt e mirë dhe shembujt e dhunë. Mos shkoni me i kazu që shëka prej dorë. Sa e shtika që mu të armu tu, që ti ka rëzën ti që shëka prej dorë, pri puna. Mos shkoni me i kazu hadithet e gjehnemit, me bo me hunger kamatën që ka bëhet me ty, me ashtë i jetë. Sa e hala nuk u gati në ndiku për gjehnem. Hala nuk u gati. As mos kërka prej tina, po e zojmë nëse është i gjytëm në harame, me ilon haramet për njëherë, prej tina kërkava vetëm me dashë dhe me njëftë Zotë. Kër finonaj me dashë Zotin Gjellë Gjellaluhu, atëherë ti kemi i thonë, nëse ti e dënë Zotin për i me dhe jesë i sinqer, atëherë bëndi qka për Zotin. Qka ku bëndë për Zotin? Më që lëpë parën e sa pasanit. Dhe vazhdi tonë, prej dëshires me indihmu islamin, prej dëshires, se krejt vazhdi tonë kur ka bëjmë, krejt e kanë prej dëshires në islamin, se jo qëllëmish, prej dëshires me indihmu islamin, ose gjamish, ose hojtës e atina, e ka një shok pasanik citrin me do, thot, a pjef një mjerë? O mame, mame, i mbej. Na kemi vlasën muslimon valen që dhe të vjetë dhe kur t'i jepi një mjerë, i dritë dhe zemë. A jale është dhikë ka Allah i t'i dhush një mjerë. Mëse në ngushto ato? Mëse në ngushto? Ani pëse një mjerë për ta jurë shumë pak? Mirë po, zemër du t'mi pas një mjerë. Një mjerë du t'me pas zemër me jo. Ani pëse nuk t'u t'mare. E po ti mëse në ngushto? Ka paratore shpeshere. Kur rime dhe djem, Allah është problem, une shumë njërës që i një në kratjuj, se ti ke një shok, a e ka një shok, e dhe të dojtë me pi një kafe, po ka qep filon shok jem, a është bizismen, është tërtar, është kuj njeri, kështu. A i në të i thotë, hoq, filoni dhe mjerë dhimjera. A i ku që për nga të meja, e së mundit në thonë, asë pas jo. Kjo është gabim është. Kjo është gabim. Sa i njeri thotë, po s'kur së me ne me to. Aj, shqo si bo është i shkaktar me i largu ato për islam. Nështë taj ka qenë shumë atër. Vëtëm edhe një gjysë hapi me hinë gjami, e largove. Qa i nuk është halën gjendje me ja pare për islam. Për ato, kër të boni davet, kër i boni davet tjerve, keni parasysh bëtësin. Unë vetëm një rast për ju përmendu. Vëtëm në rastin, zdo të aspigoj, se këna fol një orë për atë rast. E dini ju sahabën, Thumame ibn Ethan, radiallahu anhu. A i sahabja që i kanë zonë rob, e që ka lidh pejgamberin në xhami për një shtyllë që ka pranu islamin. Se pranoja islamin? Se pejgamberi ke i butë. Pejgamberi ke i butë me ta. Pejgamberi ke i selshën.
Çka ndodhi? I zonu më rëmë, i pari i kisit vetë e pranojnë islamin. Se pranojnë islamin? Sjellja e butë e pejgamberit sa. Ose në një rast të shpejtë ju përmendi. E dini një atë rastin kër është ardhe gjallë i rinë gjami të pejgamberit, me i kërku leje pejgamberit, me japë pejgamberi leje me bo zina. Tha ja Rasulallah, apo me japë leje, apo me bon halal zina, ju më dashurë një gjikë, po du me bo zina më. Para më ndodhi. Neve të kush më në dhoni. Ku ti këve poshtë më, ka munafik më, gjehnem më. Pejgamberi e sa më ullëm, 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 më shpati, se të sa ullëm, se të sa ullëm. Nuk i tha haram më jo, këtë. Tha, a ke qenë tha dikush me ta qëndëru, tha nonën tënde? Tha jo. Tha po motrën? Tha jo. Po qikën tënde? Tha jo. Po halën tënde? Tha jo. Po tezën tënde? Tha jo. Tha, e tha krejt ferën atë jonë nonat e dikuj, jonë motrët e dikuj, jonë halët e dikuj, jonë tezët e dikuj, jonë qikët e dikuj. Tha ja Rasulallah, u shërova. Tha apelut Allahum, Allahum më ma forcu zemrën dhe më mërujt për kësaj belaje. Pejgamberi a qiti dorin gjoks. Edhe u lutë tha, o Allah, tha pastreja dhe forcaja zemrën ti djaloshi dhe ruje për këti harami. Kripuna, që dozë më është. Asi tha haram, asi tha gjehnemi, asi kjo, veshja ka dhej dëshate. Kripuna. A ki qenë se shtu jasë? Kripuna më, shkua në ujë gjehnemi. E mërë veshta. Tha e rësë më u gënaqë. A përshem me bëtsin dhe me sjellje në shëmbullore si e zgjedhi pejgamberi një problem të madh, një problem të madh që është problemi i djemve tri, Allah i ndihmon të një. Edhe pse ju nuk keni prej tative, mirë po prapë se prapë shejtani mundet me na qitë të sprova dhe në situatët palakmushme. Edhe aspekti fundit për sonte që duhet me e pas parasysh butësim, është butësia kur njerëzve jo mësojnë islamin. Kjo nuk është e njëjtë me Davetin. Daveti për gjithshëm tash një njeri, o anë gjami i ri për jamësën islamin. Ka përka parë. Sot për jamësën e hamdëllaj, mesër kulluvallajnë, mas tesër i nata i na, mas tesër avdesër, mas tesër në gjirimin. Shpesh herë shumë njerës ikin. Ani, unë e di se në gjamin tonë ka një frim, si me thonë, një frim të bashkëpunim. Këtu në gjamin tonë, si të vjen një djalë i ri, ka këtu dëvdozen, prej kureshtjes, prej dëshires me ndimu, dhe njerë e afrohen, e din këto, kur t'u lësh dush mullë që shto, kur t'len sejtë dush mëra që shto, dush me imajt, djem, ju betohem në Allah, nuk e di a mu i me thonë tri herë ja kom të hejtë vetin në dikujtë në gjami, për gabime, që gati qdo ti pësho gabime, prej gjimatile që bëjnë ko pas kohë, dikush lidhë burt jo mirë, dikush bënë këso, nuk jam të hejtë vetin, unë i këtyri. Mirë, po kanë herë disa vazën tonë prej dashuris madhe që kanë për me imësu të tjere, ka një herë e të projnë. Dhe kjo mundet më boshkat njerëzit më largu. Dhe aj shkon një gjami tjetër. Pse shkon një gjami tjetër, nuk ka humbaj, elhamdullat, si ke gjamisin, atë gjamisin, në ketën i sajnë. Mirë për probleme është se aj ka shumë gabime dhe ka me vazhdu me bo Allahut i badet me ato gabime, e është problemi dhe rëziku se s'ka kush mi indihmu dhe mi a përmisu ato gabime. Nëse e kemi parasysh gradualitetin, në një graduale, kadal, kadal. Vjerë një njërë në gjami dita, dytë, dhe në një mësuket për njërë, po kadal mëse të që ty vetë falë është Allah ki gabime. E ti për dy ditë përdo në një mësuket, më në shkër është. Nëse dojmë me e kuptu sa më rëndësi është butësia, kër i mësojmë njerëzit në islam, dhe gjerëni këtë rast që ka ndohë në kohën e pejgamberit al islam. Hadith e sahih e transmeton Imam Bukhariu, edhe Imam Muslimi, një sahabe me emnin Muavija ibn Hakem al-Sulemi. Jo Hazreti Muavija, Muavija djali Sufjani, jo Muavija radiallahu anhu djali Sufjani, mirëpo një Muavija tjetër i cili ka emrin Muavija ibn Hakem al-Sulemi. Që ti Muavijës i ka ndodhur një problem. Ky Muavija u kon pej shkretinës, bedevi. Ka ardhë ko paskohen me njënë. Edhe një periud, në fillim të namazit, musliman kër ju në falë, e kam pas të leju me namaz me folë. Namaz kam folë. Kër ju konë në fillim namazit, namaz kam folë. Sa që, thot imam muslimi, në koleksionin e ti, thot ty lezu pejgamberin namaz, një sure, e ka vetë shoki shokin. Që to ajete që pilizon namaz, namaz të anë, po i thot shoki shokin namaz. Që to ajete që pilizon pejgamberi, pe cilës sure jo, kur kanë zbi, si pas në ndi, kështu, ashtu në namaz.
deri sa Allahu e ka zbrit ajetin ajetin wa kumu lillahi qanitin. Pa qyri cilë ajet e kënë sënë sërë? Ajeti 228 në surën Bekara. Ajeti 228 në surën Bekara kur ka zbrit wa kumu lillahi qanitin, dhe kur të falen i për Allah bëjeni ato me përkushtimin më të madhin. Kjo ajet e ka bo haram me folë më gjatë namazit. Tash është bo haram me folë namaz. Muavija nuk ka jetu në Medine. O arë edhe po pohin gjami musliman të namaz, edhe nuk i ka ditë që o bo haram me folë. Një sahabe po tesh, namaz po tesh. Ky po i thot ja hamu kalla. Kur tesh muslimoni, thot alhamdulillah, ai që e ndim dhe të me thonë ja hamu kalla. Edhe kuj atë një hëndik më Allah është rahbalë. Ta hoxha, vërë shqip me thonë? Vërë shqip me thonë, me të sa fjalli ki mësu, dezi, viri, bizi, mizi, këti ki mësu, të asë njëra së shqip. Kull, mull, e po mirë, e pëse s'pëjmë se dhe jo hamu kalla. Një që më fjalli ki mësu për lidhje. Edhe ato fjalli që i thënë betera të ki mësu, e më me thonë, i rahamu kalla, që për mund është me mësu, dy fjalli, i rahamu kalla. Po hoxha, i rahamu kalla e ki mësu, e tjetërën. E po mirë, po tjetërën. Tri herë e zonë mësu. Një që vjallë tjera parin e i din. E këto së pëjtin. Këj miskini së pëdese, o bo haram me folë namaz. A i teshi. Jërhe më kalla këj tha. Këta sahabë të tjerë namaz o mrajën rejtje. Ta shky, ha, këj të shkalla, ma shumë për të pranë. Tho të qka kini mërë që po më qeni mrajë që namaz nuk pëdin i shkreti. Ata sahabë po i mëshojnë dorës. Rejtje. Rejtje dytë. Kur ja japën këtë vrejtje, këj Maria tha e kuptova se puna nuk është mirë. Dhe u shukata. Kur jenë për pejgamberi selam u kry namazi, tash, dikush të qka kesh me bu? Nega, qka thët për njeri, qysh ka reagu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, letalizojnë original, tekstualisht. Thët, falemme salle Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thët, kur e kryti namazin pejgamberi, Fëbi ebi o ummi, thët e flijofësha babën dhe nonën time për Muhammedin, lejot kja më thonë, ma rajtu muallimen qablehu wa ba'dahu, thët nuk kom pa mësus për atina e mas tina, mësus më të mirë dhe më të butë dhe më të sjellë shumë se pejgamberi alayhis salam. Qënë pas ka thët, hala ma shumë. Thët, fa wallahi, ma nëhereni, thët pasha Allahum, nuk më ka këqyrë mërëshë, Ola darabeni, e asë që më kam shu. Ola shëtëmeni, e asë që më ka piskat. Thumë me kalë, thët mirë po më ka thonë. Namazi është një ibadet që këtu duhet me botë të spihë Allahum, duhet me madhnu Allahum, duhet me lezu Kur'an, e nuk bënë me folë fjallë njerëzve se këto jëmë ndalu. Neve po në mëngojnë këta njerëzë, që ato që e mëson, ka me thonë, vallahi, nuk kom pa mësus më të mirë, edhe më të kujdeshëm, edhe më të sjellshëm, edhe më të butë, asë më ka qyrshtëm, asë më ka qërtu, asë më ka fy, asë më ka ra, sallallahu aleyhi sallam. Mendoj se këraz do tjetë desetë dhe ka paku i krejtë kësaj që ka tamë, e lusim Allahu subhanu wa ta'ala që të kemi dobi për i krejtë të në fjallëve që ka i dëgjumë, dhe kur takohemi me Allahu subhanu wa ta'ala, kemi faqevar dhe kemi të knaqër dhe mirësit e gjennetit, dhe të vazhdojmë një me tjetër, Allah adhi pasaliri, dhe Allah ta'ala anë, sallallahu alaihi wa sallam, wa qafattiflu wal hijaratu akwam, wa aynahu azmetun musul, la yara